një këshill për neve që jemi në gurbet, veç e po mërzitemi shumë, domethënë për vatanin e tyre. Allahu vata sajrin maspari, e keni shku në gurbet, për mendetën shkurt, e keni shku edhe se keni menden më këthej prapë. Gurbeti, asë njëre nuk ka pru pun të mira, po përre ka pru e pun të randa. Pun të mërzishme, personin fjallë në gurbet, nana e smund, personin në gurbet, baba i ka vdek. Edhe nëse s'ka në isprov, po është vetëm fjalla gurbe, është i një, i e i panjohur, i e jabanji, i e do më thëmë me një vend të larkë, vatra stande dhe larkë se pjestande, e këtë ras mërzitemi, e vala mërzitesh. Mirë po, qëlimi jotë, nëse ka qenë që shkësh në gurbet, të fitojsh diçka se të ka qu zori dhe të ka qu i darja, që të vish, që sa të pak të kesh një jetë pak më të mirë, atëre vazhdo, ishala zotit të largon asiklet atë mërzi, ama të kthesh prap, por një numër kogja i matë i njerëzive të cilët nga ka shku në gurbet, e ndoshtë a vetë mërzitët, sepse është rritë në vetën ku është, mirë po fëmijët e ti ju kanë rritë më atje, edhe ai më nuk e ka mendën të kthehet prapë, e kam për fëmijën, edhe nëse kthehet verës një dy javë ose një muaj, ai vetëm se don të shkon në vendin ku është, se shoqërinë, shkollën, vendin dhe rrethin ku ka jetu jeton atje, e për atë i themi ati, ti nëse mërzitesh, mundohu ta përkujtesh Allahun sa më shpesh, se përkujtimi i Allahut dhe dhikri i Allahut ta stabilizon zemrën, e inshallah mos po të qetëson, edhe ta largon sikletin, e inshallah sa më shpejt vjen prej gurbetit e vjen në vendet tona. Amin, inshallah.